Se këmë shok kur njët. Edhe shumë Qam, lapera qam, tjerë, që qam. mëj me thonë lapera, shumë lapera tjerë e kanë shok, ja kanë Gjallu shok. fon, gjallu fon, jo qik, gjall. Gjora? Gjall, gjall, gjallu fon, po. Unë asë një gjallë se këmë shok, po me konë qik, për shumë bëllë qëta që për më thuj njerëzit, unë kur se këmë shok, asë shok, asë një femen, e asë një moshkull. Unë që këmë shok, e këmë shok vishë na i shko që më ka hinë lajtë, se kërkan tjetër. Po bon, ja shka su kon. Shqiptari shka, ja shka su shka. Ama mu se më interesan hiç. Po, fejka veqa. Nëse dush, shkru ma private më në tina, vishë të di për afersish kusha. Duket ja kanë live frik tash me ta. Vishë ma shkru më private, nëse të Po, fix, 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 mos ta një. Nëse jam Ta po shkru. në live me ta, atëra e kam parasysh. E ly pa une, ma vidi mos pe gjejti, kona më jo. Edhe atë gjallin së ne gjejta në fakt, pëse më duke të kishë blofua, që di une, fetja. A më shqiptar. 20 lullu e njerës. Ta bojna një lojtë fort. Po pa marë parasysh nëse o femen aja nuk mundet me thokur kur gjo, se ato e kanë shoh njerëzit me fëmijë e me krejtja kanë shoh edhe apet ka një life me ta edhe nuk mundet me thokur ja, A, për ditë sidomos kanë. për mu, sidomos për mu nuk mundet me thokur kur gjo. Jo, jo. Jo, për ata, jo, për ata kam respekt. Nuk ka ke fjala për ata, seriozisht jo. Jo, vish po temën, e po shprej në ato temën. Se qa shkrujnë ta që komeni dhe Sko ke të piso këtë kalëtër, interesant. Së dhe po të vishë të rënirken. Jo, jëmë bo gati për me shku në aeroport më njës, se është një orë lartë për këto. Në falim ndërëm. Që shtëm? Ke i shumë dopë mërë i në sante që ka që pëndodhë. Po, që është dopë 3.000 vitë në lajë. Po, dhe java, ta mujna më lësorën. E ti që po ka që pëndodhë nësot, kësha vite, ka keve? Sen, të përshë. Dhe në spital, e patëm një familjar pa që. Po, a? Për në regull tash? Për një prenderit. Po, maraj që shtë në për spital, maraj. A, inshallah kaluse. Inshallah, amen, faleminderit. Tim faleminderit, Rita, Tuni. Falov Tunin, Kingin, Ritan. O e laknur, të tha gishti të Ja. bloku. Ai njerëz tash me ko me kanë më shkon më abete me krejt me shkru ato më lësira qift i po mu e më shkon më abete edhe me non tonë nuk jam të eshta po bjellon Po, jo. Po, në baj ka gjallat, vish një grupë për shambull më fulloj malësore që si e mirë në i centri, unë hi lafe dhe bojë në lafe dhe vjen aftobusi, a treni, a... Ja, ti shumë pa shërrije. Ja, po, Spider-Man, Vale. King. Më fal? Sot pas ke qit ma pak gel. Kesh të frizeri, e kësa për ty. Një je bre. Po, por dhe së qëtë gja, se di që mund një pik. Ani lak një plak Po, as lak, po vaks. bre. A po pse i vesh që ka që elegant, ka i punime që ka i Allah, kam? më isha për qipti më duk pak bukur. A din A, se, unë s'po kam qep për të shpesh më nërejqës, që shtu se ta ne e pun kop kryt, se një zisht e kam. Unë Nuk e nuk di a asim. pun kop më syqë, a që ka qyre edhe sëjnë këm qitë njerëz.
Menova, menova se e kon në intervista në qka. Ja, ja, në intervista kom pos, nashta baje dhe një te aja afrona, po si dijet. A më shkujti më njoni, për me thonë, a mo, e flas të shkujnë privat. A në shkujnë privat, për nuk është problem. Edhe për të në kursin të privat, vëlla, me ju ka zu drejt. Vic një herë që am patë të shkru dishka. A, thash faleminder për supportin që inë në live atëre kur kesh me dikon edhe shkruaj në koment. Fix. A ke i moti live at? Se di vëlla, për të këshiri që një ure 13 minuta. Dija, faleminderit. Aman, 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 aman. Kuku na myti mal solja pet. Pes vin sa i boni. Të nëjt me ti. A? Tu bo laf, mi more, pes leoni. E ma o. Baba hypsh, vëse s'po baba hypsh. Qa kohën e me në Kosovë? Ta dija me mërë qadrën, në mësë me mërë. Ja, dila. Shpun... Dila është, a. Dita. Tu bi sypsh, mashallah. A, danke shumë. Danke, danke. Ma që ma i ca merë, se dzet. O dija, prit mërë në ekstresh, e kishëm shku e qa. E kishëm shku e qa. Hajde nishtë di lule. Hajde, hajde, like, lule, lule, lule. Hajde për të nëzona ekstresho, ekstresho, Eluna, Lisa, Thoma, Thoma, thank you, Thoma. Hajde, hajde, lule, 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 kutu, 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 të ndojna. E dy, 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 e dy. Hajde, se muna me mojë të tëtoj, s'ka lida, e nëzune X3-shina? Hajde njerë, X3-sh që t'ashtë banja bajata dhe t'i thujna tëngë. Ja, vallajnë, se ki ka, po e pas e ka. Thoma Vangeli, thank you very much, very good, very beautiful. Qaf thu Laknuri tash më ta më lojen? Qaf thu tash Laknuri më ta më lojen? Me audi, me diçka tjetër.